ndryshe. Më pëlqen shumë kjo kamera e fshet në radio. Çfarë momenti? Tani kemi ardhur momentit e momentit interesant të skurt, patjetër. Por duhet ta prezantojmë po, po ke drejt vino sepse sot nuk do të flas as ti as unë. Nuk do të flasim as ti as. Po. Do flas unë duket. Çi do flas? Ti do flas xhem? Dëgjoj, a di unë di që ti ke probleme sepse studiot e reja na kanë hapur çik atmosferën. Qartë, qartë, qartë. Ju kanë larguar se keni qenë më afër me njëri-tjetrin. Po, kemi qenë afër dhe kishim kështu energji më duket si pa energji, ha? Po, si pa energji? Ka një lloj, kështu po do i dim dëmer dora patjetër. Po, besoj. Xhem, tani ti do të bëjmë pjesë të kurthit, sido që të jetë. Po, kemi. Ne do vajmë në telefon një personazh. Do ta përdorim Xhemin, tha? Po, ti do të përdorim tani. Po, më përdorni. Bëni ç'të doni me zërin. Po nuk na dëgjon se është Mirë, okay. Do marrim një personazh të njohur, që është shumë i njohur në Shqipëri. Ah, okay. Është pjesë e Top Medias. Kaq po themi. Zëri zyrtar. Kaq. Jemi gati, vini? Vini. Atëre. Xhem, ti do thuash gjoja, sa jo një çfarë duash. Ah, kam diçka në mendje, inshallah po funksionon. Okay. Shpresoj mos të dështoj siç dështoi Adi javën e kaluar me mua. Po lutem edhe ju që jeni për makina mos flisni se dëgjojeni. Edhe një herë thuaj çfarë rubrike kemi? Telefonata kurth. Jo, jemi kamera e fshet në radio. Kamera e fshet. Atëre mundohemi të vi teknik qetësi. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Eno Popi, me ju po flasim? Po. Atëherë, Eno, unë jam Elena Gjoni, kam gjithë ditën që përpiqem që të lidhem me ju, por nuk e di se pse nuk më kanë rezultuar të suksesshme telefonatat. Ne kemi një problem me këstet e kredisë që ju keni marrë në Raiffeisen Bank. Mua më rezulton kredit, në sistem. Kredit, unë ka marrë asnjë kredit. Po mua më, a jeni Eno Jeresin Popi? Po. Okej, okay. Mua më rezulton që juve keni kaluar në kredi të keqe, nuk keni paguar 2 muajt e fundit të kredis. Edhe njëherë, nuk kam kredi. Keni marrë kredi juve, Eno? Jo, asnjëherë. Vitet e fundit? Jo, asnjëherë. Po pse rezultoni debitor? Se kam iden. Mos keni marrë më tepër... Kam përshirë që po të me njeri unë e gabuar. Jo, po flas me Eno Popi, nëse jeni ju Eno Jerasim Popi këtu në sistem, i datëlindjes në qeshorë, mos gaboj? Tashi, o gabon, atere, o gabon. Zoti Eno, të lutem sepse unë kam sistemin këtu përpara. I cilim thot që juve keni marrë një kredi, dhe nëse kjo nuk është kredi, atere ju keni marrë overdraft nga puna, dhe më rezulton një debitor. Ju lutem mund të paraqitet një nesër pran degës së asover edhe një herë asover draft nga puna, kështu që e ke gabim. Tani o ti ja fut kot. Gjithsesi Eno, atëherë nëse nuk marrim masa, nëse nuk paraqiteni pran degës son, për një orë ne do t'ju sekuestrojmë makinën që keni lënë për kolateral. lutem, okay, a mund të flisni me shefin? Kush është shefi? Ja? Zoti Bruno. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Alo. Alo, zoti Popi. E shefi nuk përballohet. U trëm shefi. U trëm shefi. Jo, u trëm. Bie edhe jetë lutem, bie edhe lutem. Që ti themi, ti themi. Që... Ua. E, mos e lani. Zonë hapi më? U kështë pas ka kredit? Në hapi. Kështë në futi me këtë kje? Po shëndet e personaj si ka mundësi e lafazat në kredikë. Pa kredikë, ku i ka gjithë legët? Po që nga politikan. Po në kushtë në futi që nga bojë kështu që thonjë për kredin. A mund të aprovosh dhe njërë vino? Te provojmë dhe njërë i shala po e hape dhe ti flasu. Jo, meri dhe njërë, jo, meri dhe njërë kështu ta mamë. Se do dali Dorian në Ramaliu. Jo, Dorian, të të folio me Dorian. Nuk e di, shpesojmë të hapi se në basë dhe nuk e hapi, do thot prap këta. Një po kjo nuk e njef numin e Top Albania Radios? Nuk është shumë radio? Nuk është shumë radio. Kishim frikra tona, duke qënë se është një personaj që ka punuar për e vitesh në radio, kam përshtypjen që veshë duhet mësuar me zërin e Xhemit, që nuk e di pse nuk e njohë që. U emocionu si shduhet nga ajo, nga leke. Jo, ko flasë këshu si zyrtare, më ndryshon tim. Të ndryshon? Nga një tjetër gjë, komplet, ja? Nga kompletit të gjë. Unë se njohë fara për shumë. Unë thash me këmë flet. Hajde dhe njërë.
Alo, përshëndetje. Mirë zotin Bruno. Mirë zotin Bruno. Po pse mbyll telefonin? Po je vetëm njëri, jemi live në Top Albania Radio. Je vetëm njëri që s'ke kredi në këtë botë. Bravo, bravo Eno. Po së vjen zor më. More Eno. Po si s'më njohë njerëz? Ky është problemi tjetër, që si s'më njeh mua zërin. Nuk e njeh Xhemin Eno? Po ti jeni po ju gjithë njerëz. Si njeh Xhemin se un nga zëri, shoqen tënde? Po si jeni? O Eno, po si ka mundësi që nuk e kredi se më habite? Po ja, ndodh një jetë që s'kam kredi në jetë. Do hetohesh. Çfarë mendove? Çfarë mendove? Çfarë mendove në fillim? Mendove që ishte kështu. Mendova që po që është komplet loj. Është komplet. Po mendoja tu zëri, është si zë i njohur, si zë i njohur. Do të sjerë më afër. Po nuk ka njerëj që merr nga banka duke folur kështu. Mirë. Me kaq edukatë. Në këtë orë, na fal që të kujtuam që duhet marrësh kredi. E no merr kredi urgjent. Merr kredi urgjent. Merr kredi se lenam. Të përqafoj fort. Jo, bëj një pyetje. Ha, na bëj pyetje, ha. E no, nëse do doje ose do kishe mundësi të merrje kredi ose kishim ne mundësi të t'jepnim kredi, për çfarë do ta merrje? Ke diçka për të investuar në jetën tënde? Ka bletë gjithë. I ka bletë gjithë, i ka gjithë. Po një shpinë plazhe. Po ino, me kredi për ne, nëse nis ta japin më. Atëherë do përdorim mailën për po e pyete lëre përgjigjen. E pra, e po. Ja, s'ka nevojë. Ja pra, për ju që keni nevojë. Për ju. Okej. Faleminderit shumë. Jam për nevojtarët, për hallëzit. Për qafojmë. Nga studio e Top Albania Radios. Ciao. Ciao Eno. Po mo, kështu disi është skuqur i shkreti. Ndryshe, Top Albania Radio.